Izraeli kreu një sulm ndaj Iranit, raportuan mediat amerikane duke cituar zyrtar qeveritar amerikan. Media shtetërore iraniane tha se shpërthime u dëgjuan më 19 prill afër qytetit të Isfahanit. Një video publikuar nga CNN dhe video të publikuara në rrjetet sociale shfaqen shpërthime të mëdha që u raportuan se ndodhen afër Isfahanit në Iran. Agjencia shtetërore e lajmeve iraniane IRNA tha se sistemet e mbrojtjes ajrore qëlluan në një bazë të madhe ajrore në Isfahan, që është shtëpi e flotës së vjetër të F-14-ve Tomahawks të prodhimit amerikan që posedon Irani. Këta avion luftarak ishin bler para revolucionit islamik të vitit 1979 në Isfahan, po ashtu kanë ndërtesa që janë pjesë e programit bërthamor të Iranit përfshirë dhe uzinën nëntoksore për pasurimin e uraniumit në Nanac. Gjatë sulmit nuk pati dëmtime në objektet bërthamore të Iranit, konfirmoi Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike. Asnjë zyrtar në Teheran nuk e ka pranuar në mënyrë të drejtpërdrejtë se Irani është në sulm dhe ushtria izraelite nuk ka komentuar ende.